Grupi ndërkombëtar i dhojt rock në Longer Music, gjaturit në Shqipëri ndalesën e tij e ka bërë në Shkodër. Të mbështetur nga komuniteti ungjillor Qendra Emanuel në bashkëpunim me Bashkinë Shkodër, ky grup ka performuar në stilin e tyre në pedonalen Koli Dromeno përballë një publiku të gjerë. Përmes muzikës, qëllimi i tyre është të përçojnë mesazhin se si muzika mund të ndihmojë njerëzit të besojnë tek njëri tjetri dhe tek Zoti. Në bashkëpunim me Bashkinë Shkodër sot organizojmë një koncert rock. Ky koncert është shumë i veçantë për shkak se mbledh artistë nga shumë vende të botës, më shumë se 10 vende të ndryshme të botës. Edhe mesazhi që ato japin është se si muzika mund të më ndihmon njerëzit për me pas më shumë besim tek njëri tjetri edhe besim tek Perëndia. Ky grup është një grup i krishterë dhe mesazhi që këto përcjellin është se si muzika dhe besimi ka transformuar jetën e tyre. Edhe janë një model shumë pozitiv në fakt edhe për të rritë në Shkodër që presin për diçka më shumë nga jeta, që jeta aty në mëndërshu. Ndërko organizatori i grupit në Longer Music, Ben Bean Pierce, shprejt se këngët e tyre janë bërë për të sjellë tek njerëzit shpresën e munguar për të qenë sa më afër krijuesit. We see a lot of hopelessness around the world. Ajo që shohim është një mungesë shpresët. Dhe shumë njerëz e mushin jetën e tyre me mungesë shpresët përmes mashtrimeve ose ideve të gabuara që kanë për jetën. Dhe shikojnë që lumturinë dhe shpresën e shohin gjithmonë të lidhur me pasurinë dhe me karrierën. Ky grup ka zgjedhur Shkodrën për të performuar për 2 ditë me radhë pranë qytetarëve të saj. Ditën e njëjtë ata do të jenë në qendrën Emanuel, duke sjellë pranë të rinjve argëtim dhe vlera të synuara.